Vendor e ndërkombëtar. Të gjithë bashku mblodhën për të folur për shëndetin, më sakt për ditën botërore të saj. Mirë po një zyrtar i huaj që mban postin e shefit të zyrës së organizatës botërore të shëndetësisë në Prishtinë, Oleksandër Martinenko, u tregua shumë i thjeshtë dhe i qartë në dhënien e këshillave për kosovarët sa i përket ruajtjes së shëndetit. E para për të, si më e rëndësishmja është perandalimi se sa trajtimi, dhe kjo me ushqime të shëndetshme, vegetariane dhe aktivitete fizike. A i përmend edhe ligjin antiduhan. Porosia numër 2, që është relevante për Kosovën dhe unë përkra vendimin që është marrë 2 javë përpara. Së pari, duhani do t'ju bëjmë të varfër dhe pastaj nga dal dhe në mënyrë të qëndrueshme do t'ju vras juve. Po stilit dhe mënyrës e jetesës nga OBSH u theksua se teje të rëndësishme është edhe vëmendja tek profesionistët shëndësor, sepse, si që tha, vetëm këta duhet dhe mundet të përshkruajnë medikamente e t'japin diagnozë. Mesazhi numër 4, antibiotikët nuk trajtojnë COVID, nuk trajtojnë gripin, nuk trajtojnë dhimbjen e fytit apo gripin e shpesve, zakonisht trajtojnë infekcione bakteriale. Dita botërore e shëndetit edhe në këtë vit e gjen Kosovën pa sigurime shëndetësore.